Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama i shoqëruar nga deputetit Auland Balla zhvillojnë të premte një vizitë në Bruksel ku pritet të takohen me komisionerin për zgjerim Stefan Fylle. Në këtë takim kryesocialisti Rama do të informojë komisionerin e BE-s lidhur me nismat e opozitës për zgjidhjen e krizës politike në vend. Burime zyrtare nga Celia Roz pohuan se Rama do të diskutojë me Fylen edhe mbi rifillimin e protestave për transparencën e zgjedhjeve të 28 qershorit 2009. Para pak ditësh në një deklaratë për shtyp në Bruksel, zëdhënësja e Fyles Angela Filot shprehu opinionin pozitiv për ofertën më të fundit të Partisë Socialiste për zgjidhjen e ngërçit politik. Sipas burimeve nga Celia Roz, pikërisht për këtë qëllim zoti Rama do t'i shprehë mirënjohje Fyles, ndërkohë që vetëm dy ditë më parë vet komisioneri Fyle i doli në mbrojtje opinionit të Komisionit Evropian për Shqipërinë, duke hedhur poshtë deklaratat kundër opinionit të bërë nga kreu i grupit parlamentar të Partive Popullore Europiane, Joseph Doll, sipas të cilit raporti nuk ishte i drejtë për Shqipërinë. Ndërkaq për sa i përket krizës politike në vend, oferta më e fundit e opozitës kufizohet vetëm tek materialet zgjedhore dhe jo më tek fletët e votimit. Vendim ky i cilësuar nga komisioneri Fyle si një mundësi e mirë që nuk duhet humbur. Sipas Fyles, majoranca dhe opozita duhet bashkëpunojnë me qëllim zgjidhjen e ngërçit politik, i cili ka penguar Shqipërinë në arritje të objektivave të saj. Sipas kryesocialistit Rama, oferta e re e Partisë Socialiste bazohet fjalë për fjalë në rezolutën e Parlamentit Evropian. Kërkojnë ngritjen e një komisioni hetimor për të hetuar mbi një çështje me interes të veçantë kombëtar, siç është shkalla e zbatimit të ligjit në zgjedhje. Një ditë më parë Rama i u drejtua edhe me një letër trupit diplomatik në Shqipëri dhe institucioneve ndërkombëtare në lidhje me ofertën, si edhe me mungesën e përgjigjes nga ana e qeverisë në lidhje me këtë ofertë.